jam I dëshpëruar, nuk vinë Kosovë mi maltretu për dokumentacion. Mu më kushton kjo pasaporta Kosovës mbi 12.000 euro. Edhe bojnë ndonjë manipulim edhe për këtë arsye është mbikëqyrja shumë e madhe nga shteti. Maltretim psiqik, fizik, financiarisht. Ka edhe raste që I manipulojnë këto gjëra dhe duhet me qenë shumë korrekt. Shpreh dëshirën që me marrë në shtetësinë e Kosovës. Bashkëshortja juaj është 57 vjeçare edhe ndoshta ka vështirësi, ndoshta me lexim, me shkrim, me ndriçim. Gruaja juaj duhet me prit 5 vite për me apliku për pasaportën e Kosovës. Bashkëshortja juaj vjen nga Bujanovci, edhe ndoshta ato fillimet e juaja kur jeni njoftuar. Ne jemi kompetent, duni me shku në tjetër vend. Nuk e ka njoft mirë Kosovën apo nuk ka pas informacione për Kosovën. Pas 3 jave na ka një telefonat për me arë me bu fotografi. Ne kemi biseduar edhe ma herët pak a shumë në pika të shkurta më ke treguar edhe histori. 4 vite ka kushtu 12.000 euro. Jetër njoftimi quhet temporer. Personeli që janë aty në Prishtinë thot s'kemi rjet. Në çfarë shteti jem të jetu? Donë në shtetësi tamam të Kosovës. Autobusa në përkufi, rinia po iki shumë. Ka ardhur në Kosovë dhe I ka pëlqyer Kosova, është lidh shumë me Kosovën. Kush më me lexu? Kam bo një pyetje, nuk e ka kuptu pyetje. Shumë agresiv ata njerëz. Kjo është me vërtet shqetësuese. Tash pe kuptoj rinia pse iki. Ka pas ndonjë rast që I ka thonë mund ta merresh në shtetësinë në vendin tuaj? Unë s'kam qenë 10 vite në Kosovë. Cila ka qenë arsyeja që është dashur me prit 5 vite? Një grua në telefon na dëshpëroi aq shumë. Pse duhet mu transferuar në Prishtinë? Se kuptoj. Por syti kemi te Kosova, se është vendi jon. A do thotë që kjo do t'jetë një diçka që ti do ta vizitosh Kosovën më rrallë apo do t'jetë një zhgënjim për ty? Mu më ka ra një shok, I avha zemrën, e thot Sabri Fezullahu, I madhë, por me zemër t'jeni bindur që me zemër jemi në Kosovë. Ju ftojmë që të bëni pjesë e këtij udhëtimi emocional çdo të shtunë nga ora 19 vetëm në kanalin tonë zyrtar në YouTube Rrëfim Jete me Baki Zeqirin.